Trump i kërkon Melanis të buzqesh para kamerave. Shprehja e saj bëhet virale. Zonja e parë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Melanie Trump, arriti që të bëhej virale në rrjetet sociale me një shprehje të trishtë të fytyrës teksa ndodhej krah të shoqit. Kur Donald Trump i kërkoi që të buzqesh para mediave, ajo që u pa ishte një shprehje e idhur. Pamjet e këtyre momenteve u përhapën me shpejtësi në rrjetet sociale dhe prej kohësh marrëdhënia mes Melanie dhe Trump është komentuar në media si jo harmonike.